Po pa tjetër që nuk do të ma japi fjallën për të përgjigjur, sepse lexoj artikulin e një portali që e ka financuar vetë me parat e të vdekurve në Gërdec. Djali ti financon portale që nxjerrin këto lajme dhe prandaj, pse u lëret? O, zotri, lutem, çfarë ke që ulëri nga vendi njërë? Pse u lëri nga vendi? Dakor, dëgjohet deri në fund, në rregull, dhe bollu akreve njerëzve në këtë sallë. Dakor? Në fakt, ju meritoni dilni jashtë dhe meritoni të merrni mas për fjalën që përdoret në kuvendin e Shqipërisë. Dakor? Ju nuk fyeni dot askënd në kuvendin e Shqipërisë. Askënd nuk fyeni dot ju në kuvendin e Shqipërisë. Dakor? Askënd. Fjallën e ka zonja Skoropali dhe mos ndërini më ju lutem. Artikulli që e financon vetë me ato parat që thamë, vjen e lexon këtu si fakt. Unë e njohë kush është vllajim, sa e ka rrogën vllajim, ku punon vllajim, ku jeton vllajim, si e ka shpinë vllajim, e njohë bashortin tim, si jeton, ku punon, dhe gjitha, njohë kunatën time, nuk jam nga ata që nuk njohin bagjanakët, nuk jam nga ata që thonë nuk e dia që bagjanaku im punon të biznesi djalit tim. Unë baj përgjegjësi për të gjithë këta, sepse një cent të qytetarëve shqiptar dhe të taksapaguzve shqiptar nuk e kanë përfituar njerëzit e mi. Që mund të thuash për të tutë, Sali? Dhe prandaj unë jam kaj serbes, dhe prandaj nuk ma bën syri tërë. As për ato që ti thua këtu, as për ato që u lëret ndonjë nga të tutë nga vëndi, unë nuk intimidohem dhe nuk kam për të intimiduar, dëgjoje mirë këtë gjë. Dhe ashtu si që po të bëj thirje ty, të shkosh në prokurori, në spak, ku do tjetër, ku të duash ti, për këto, po ashtu i bëj thirje edhe këtyre institucioneve të shohin me radhë familjarët të tu dhe ty sepse historia të del ndryshe. Prandaj, asnjë lloj shpifje, asnjë lloj spekulimi, asnjë lloj mashtrimi kaq i trash nuk do na tërheq nga kjo betejë që s'është në fakt me ty, por është me një Shqipëri evropiane, me një Shqipëri të drejtë, me një Shqipëri zhvilluar që ty të ka lënë pas dhe ti nuk mund t'ja zësh më rrugën. Kaq. Faleminderit zonja Spiropali, përpara se sa të vendosim se kush do ta marrë fjalën për procedurë, zoti Paloka duhet kërkoj ndjes ose duhet lërë sallën e seancës plenare.